Allah Azza wa Jall në disa ajete, në 10 ajete, ka përmend sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam duke i cilësuar ata, e jo duke i përmendur me emrat përvetshëm, duke i cilësuar ata dhe duke treguar për vlerat e tyre, për sakrificat e tyre dhe për pozitat e tyre të larta. Unë do të mundohem që disa nga ato ajete t'i shkaqiti dhe në mënyrë të shkurtuar ti kuptojmë së bashku. Fillimisht, thot Allah Azza wa Jall në Kur'an: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar." Ju ishit njerëzit më të mirë që keni dalë në sipërfaqen e tokës, për shkak se urdhëroni të mirë dhe ndaleni nga e keqja. Ajeti kuranor po tregon se kuntum khayra ummatin, ju ishit njerëzit më të mirë që dolën në sipërfaqen e tokës. Ajeti zbriti Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam u akumtoi u lexoi njerëzve. Kush ishin të partë që për emri kuntum ishit ju drejtohet për ta? Ata ishin sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Nga kjo gjithë dietarët thonë se ummeti jonë është ummeti më i përzgjedhur në mesin e krejt ummeteve që kanë dalë sipërfaqen e tokës ndonjëherë. Prej fillimit të njerëzimit deri në fund të njerëzimit. Por gjenerata me të cilin u hap ky ajet kuranor, duke u drejtuar atyre, kuntum, ishit njerëzit më të mirë. Aty në mënyrë superlative, dhe në mënyrë parsore hyn shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, gjenerata e sahabëve. Sepse ajeti i zbriti fillimisht Muhamedi sallallahu alaihi wasallam duke ju referuar se kuntum khayra ummatin. Ju ishit ummeti më i përzgjedhur. E pjesa më e ndershme e ummetit ton janë sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të cilët e përjetuan zbritjen e Kuranit dhe e pan Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Kështu që më të mirët e njerëzimit, me dëshminë e vetë Allahut Azza wa Jall, ishin sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, gjenerata që e shoqëruan Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, e pan atë dhe jetuan në hijen e udhëzimeve që i jepte ai alaihi salatu wasalam.